përmenda në fillim që sot jam vetëm pasi kolegja ime Mediona Ramani është në Stambol edhe atje do ta realizoj një intervistë me Shoqatën Kulturore Prishtina e që ka Selin atje, kështu që besoj që Mediona është duke na dëgju edhe përshëndesim nga vendi ku ajo vetëm ulët gjithë ditë. Mediona, përshëndetje. Përshëndetje për të gjitha shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Edhe sot pra pak më ndryshe, po lajmërohem nga më larg, nga Stambulli që përmendet, gjithësisht nga Aksaraj, një pjesë shumë e bukur e Stambullit, ku edhe është telia e shoqatës së Prishtinës, së Kosova, Prishtina, që është një shoqatë që në vete ka shumë aktivitete për cilat do të na flasë i pari kësaj shoqate që është me mua sot dhe falenderoj që na ka pritur në punën e tij, zoti Zekilia Shaiu. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne. Më përmë që të jeste një arë, se një këtë për juve. Ne shumë të jumë të që sot e kalim një pjesë të kohës në Stambol me juve, edhe duke marë pak a shumë edhe nga emocionet e mira që ju keni për Kosovën, për Prishtinën. Zemrën e kom për Prishtinën, që të zemrë asish, si bërë që këtë atë për zemrën për Kosovën. A dhe pëse ju shumë vjetë jeni nga du prej Kosovës? Po, sigur, së në 58 të nuk jo marë komandë në Stambol, kam që një vogën 34 vjetë, kam që në atëre. Qështu, që disa vjetë jena të jetu në Stambol. Me që ta të nuk e ke haru Kosovën për asë dhe një mëndat. Shkollën e pasë në tregove keni përfundu në Prishtinë. Qka kujton nga ajo periude, shkollës së mëndës? Me janë do shta vitet më të bukura që kanë të rinjë, po së poklas të vitet të tona, por do shta vitet për të kaluara ka qenë më vështirë. Vala shkollë o konë shumë e mirë, në e kena pas ata arsimtarë që ne jepshim mësimet, ata e në konë gjithmonë profesore kanë arë për gjithë botës, atër i kanë të vjetë, sigurisht esë e Kosovës, kështë ata ne i ka donë ato mësimet shumë të mire, shumë të forta, në kanë mësu jetën, në kanë mësu asishtë, me luftuet për jetën, për shëshnin, për bëndjit, vendingën, në kanë mësu e që. Jo, kanë mësu avë dashurin, që e keni edhe sot. Kjo ku jeni, pra e tashin në aksaraj të Stambullit, edhe kjo është një fondi e shqiptarve në cilën grumbulluani ko pas kohë. Sa antari ka shëtata juaj, për sa vite shë egzistan? Shëtata jene ka antat atër 600 veti jene. 600? 600, po nuk vinë shumica, po atër... Të registruar e 600? 600, të registruar, se që nuk martën, të vinë panti bërek, marojë, që të vinë gjëbitën, në brami e kena qështu ka një e formojnë qëtitjet për shembo sidemos për kapëgjat për ujtën zetë që shpojnë qështojnë fina kapëgjat në për banja e formojnë në autobusja apet të matër kësaj dite kanë me shku në qana kalle shku është mishtuke që që jeme ndipse jenë qështu në... Po e një bashkë? Po si e një bashkë, të mëmë. A ka shumë shqiptarë? Pa përsesht në them këtyre 600 që janë të registruat, në përgjësi në Stambol, sa shtë është hasni në shqiptarë? Në familje që ndoshta janë të rishtun vitesh, por pra janë shqiptarë, me bëndjeri. Shqiptarë, ataj, gjithë monitorën në jena shqiptarë, diku shqiptarë, një jena të mbetën të qeni prej, qështu, kërkom së mërë me da, adem të edhim atërë në Kosovë, në kërë e në registruë në kohë kitës, edhim kështë konë, dy kështë konë tësti, kështë konë Shqiptari registruë. Sa sem në kështu nuk ka, por në shëshkin të në gjithmonë. Janë shokë që të në jenë në Shqiptari, dy kështë të një në të qëri, ama Kosovë në vend një njën gjithmonë e dojnë atërë, sigurështë. Pa të shemë, po me gjitha atërë, po më tregoje më herë që me ngunë gjithmonë ke tregu që jeshtë shqiptarë. Gjithmonë, e për naturatë të kërës ka qenë shumë e lejtë me tonë që jeshtë shqiptarë. Sigurështë, gjithmonë për të me konë shqiptarë, aty vend një është. Aty jë pritë, aty jë mleje, aty
babe ka njëftue për atë tokë, për Kosovën, të jenë lirë e për atë që në në shtatë. Qështu, ne jam janë kënë në familje mi që e dojnë Kosovën. E më s'ke mujtë bëjdojnë edhe të ndryshë, e të teke partë në qakë, e në historisë pa të gjojnë. Gjithmonë ai, atë ku jetën, do shmi me dashtë të ndë. A të shumë. A të shumë, që atë me jetu, atë me hongër, me pije, me dashtë, me dashtë të të ndë në përstë. Ti a ke dojnë Turqinë, që ka të hapru Turqia gjatë gjithë këtë e viteve edhe që ka të mungën të Kosovës? Vallaj, Turqia u konë faza bajnë alë kapitalizmet. Gjithë nëmë, kushtë më me luftue për jetën tërëpër, kushtet nuk i gran pas të jetën më mirë atëherë në pasë të jetën sigurimi në këtë sendet. Në kena punu një javë ditë këtu punëshim, një javë ditë këtër vend punëshim, pare gjestu, ka qëtu, kapak. Të përmisu, jenë arde e këtët. Shqiptarë të kemi gjitha ndi në përbotë. Nuk më duke që ka një vend ku nuk gjindet një shqiptarë. Edhe komuniteti shqiptarë në gjithë botën është kogja i bashkuar. Ndo shta dhe më i bashkuar si sa që jemi edhe në Kosovë, se në Shqipëri, ose u ju që jetoni jashtë të trevave shqiptare keni një malë dhe duke si që malë një kur jeni bashkë. Kjo është më shtypja ime si një balone Kosovës. Me gjitha të nga jo dhe që ka dërgjoj edhe nga intervjistat të ndryshme me pjesëtarë të ndryshëm që janë të shoqive të Evropës ose dhe më tutje, tonë që bëhen bashkë në festa, në gëzime, por edhe në hidrime. Në përgjithësi, komuniteti shqiptar në gjithë botën është përbashkë në përkauza të ndryshme për me jodohaj në ndim popullit shqiptar. Jo, sa keni pas mundësi në kontribuet me vëlletin e juaj për do një rast? Dhe po më tregojnë më herët që keni investu për shtanë po me një autoambulantë. E cila në një periud ju ka do ashtu për personalit për keni qenë të gjithëshin. Qëtashtë Kosova është një vend historikë, po interesant një vend është Kosova. Unë përkatune me e nishtë në teme, shumë konë pesë, në përkatune jonë oda i thunë. To është filozofia madhe, në oda. Folin, pleshtmit, rinia, kritikojnë shtë. Për shamur, kër shkonë këtunë, ajo është këtunë të jonë konë pak të ruafën, të edhe në mangira të ere. Aja ka pas gruja për shamur, një mëllë e ka pas, atë me një mëllë me ka prejë, dhe që ta në ka ndonë. Dashnije në madhë është të nga Shqiptarë, nga që ashtu jo mësu. Unë që ta që përshëmë me halën të eme, po që më se që në prentën, ka gjysë ore të prentën, një orë po që me telefonë, halë e më konë nëna jeme, halë e konë dashnore jeme, halë e konë gjithë ka. Fuqinë e po marë dhe halës të. Që popo e tje nuk i kanë për ta përsi, mirë, Turqia është pak arso në njeni. Kërëshë materialist është pak materialist, në jena pak humanist tjena, në vizit në pedin të të më faqni. Je shumë i, për që më shumë. Për që ata, unë në qatë prymë jam rritë pak, ajë Tahiri e një ishte jeme, më ka shkia të ineksim, në shpirë, për që ata... Për me ndimu, kur dhe që kamë. Që shtu, për që ata... Kosovën talent madhë ka situacion. Edhe kulturushën, përsa më lecojnë, kam se të edhin qëta sa është shkollin në alpë së dihune. Mas pare që më lëzë është të edhe, shkolla të në robitës, a o që është të lakë të qëtë. I dhe ljo është standardin madhë për shkollin. Sigurisht edhe kushtet janë më ndryshë, është të damas një shpizu pa të shëllë. Po më interesuar me ditë edhe për aktivitete, sa shpesh keni aktivitete, nështa, sa shpesh pesoni pa vakcino Kosovës, pa vakcino e Shqipëri? Valla, gjithmon na ato bajramat, ato na i kena, pret shoshinia e kanë një federacion atë. Na federacion në mlevën, gjithmon ato e arsishën, Ullime, ato gjithmonë për e bojnë. E keni mbajt atë dhe bujarin dhe dasha mjështin që e keni si popull shqiptar që shpesojnë me pas gjithmonë. Me qëka e në duke punua? Pa dhe qëka në një projekt që e keni marë për si për tash? Për shëqit, vëlla, në fmive, asë që në dranë, se le i kena dhe në bursë
kushtet e kanave. E un koncept që ta shë për armëni, un koncept me pluptu një anglisht një profesor ose një mësus, që me mësu rini anglishtën. Se nuk, me qëmë se nuk e din anglishtën, su ndel tre kufis për në të. Me Diona, po më dëgjën? Që të parë dhe ja kom, po që ta shë Jo, vetëm se jemi me minuta jemi keq, qofse s'keni diçka tjetër më shtu, ne vetëm ju këshim falënderu, edhe një përshëndetje për mësafirin nga Kosova. Përshëndetje. Shumë falënderes, po ashtë edhe një punë po përshëndetjive. Falënderes shumë. Përshëndetje. Kalojani sa më mirë. Faleminderit.